Gjermania kërkon 472.000 punëtorë, këto janë profilet më të kërkuara. Mjeshtrit e ujit, ngrohjes dhe pajisjeve për ajrin e kondicionuar janë zanatet më të kërkuara në Gjermani, thuhet në analizën e Agjencisë Federale Gjermane për punësim. Ekzistojnë afro 472.000 vende të lira pune në Gjermani, shumica prej tyre në sektor të ndryshëm të prodhimtarisë. Më saktësisht, kërkohen afro 63.000 në sektorin e prodhimtarisë e pasuar nga profilet e ndryshme të shëndetësisë me 61.000 vende të lira pune. Ndërkaq, bavarezët thonë se mungesa e fuqisë punëtore është vërejtur shumë gjatë kësaj vere, pasi mungonin shoferë të shumë të kamionëve, autobusave dhe makinave të tjera të rënda.